Nën flamërin tënd Shqipëri, ti ishe ndarë nën, si copat e një zemra të thyer, rrugët ti kishin marrë mjegullat, dritën ta kishin vjedhur shekujt, deti pran ti përplaste valet, si të thoshte, ja, unë jam këtu, po pse s'mund t'i mbledh dot fëmijët e tu? Sa pasuri kishe, sa këngë të bukura fsheh në ngjirën tënd, sa melodi ti mbaje pezull si një nën që pret bijtë të kthehen. Por ata ishin larg, ishin ndarë, ishin humbur, e ti nuk i njihje më, se plagët ta kishin mbirë dashurinë. Sa shumë ngrohtësi kishe dhënë, sa jetë kishe falur, e prap të lanë vetëm nën, me gëzimet e prera, me festat që su festuan kur, me ëndrat që ngelen peng në copat e hartës. Po një dit si mrekulli që lind prej gjakut, bijtë e tu u kthyen në shtëpi, u bashkuan si vëllezër që s'harrojnë gjuhën e nënës, aromën e bukës, këngën e stuhive tua. Ajo dit u bë zjarr, u bë betim, u bë flamuri yt i kuq që na i la lotët në sy. Dhe ti, Shqipëri, në atë qast e ndjeve përsëri veten të plot, nga Mitrovica që rënkon ende, te Ohri që të përgëdhel me val, nga Shkupi i lasht, nga manastiri kujtimeve, Presheva që të thret me mall, plava e Gucia që mbajnë zemra në grusht, Ulqini që të flet me det, dhe Qamëria, Qamëria që të qanë edhe sot, të gjithë nën, të gjithë rasën emrin tënd, se ti e ndarja që na togji, por edhe bashkimi që na ringjalli. Je lot që na rjedh, je kënga që s'na ndalet, je një zemër që rreh në mira krahëror. E ne të themi sot me zë të thyer, me duar në zemër, me lot që nuk i fshehin dot, roft flamuri, roft Shqipëria, për jetë e bashkuar në zemrat tona.